21 janar e kanë bërë bashkë. Dhe edhe Sali Berisha nuk do vej, po ua them unë nuk do vej. Ah, vetëm po e arrestuan, po zbatuan ligjin. Po këta i vinë me i luten Sali Berishës. Aman o Sali hajde ti se duam na të të pyesim, turp të vi. Se që janë këto mur. Çdo ça autoriteti ka ai Sali Berisha kur ka vrarë njerëzit, ka vrarë, ka pushkatuar njerëz, ka ekzekutuar në mënyrë më kriminale. Të dalë Lulushi, pse nuk e thërresin Lulushin? E kanë thërritur Lulzim Bashën. Ishte para pak ditësh. Ke ministri Brend, çka ka thënë? Pse se arrestoi ke ministri Brendshëm? Ka dhënë urdhër. Garda nuk ka vepruar pa urdhrin e ministrit Brendshëm. Pra, pa urdhrin e Lulushit. Dhe Lulushi duhet dalë të vitë thotë të popullit. Ti thotë drejtësisë. Unë isha ministri Brendshëm, nuk isha nga e baja, zbatova urdhrin e kryeministrit. Ka që thjesht. Jo më jo, janë bandë, them, janë bandë kriminalës në pushtet në Shqipëri, janë bandë kriminalës, spiunës, hajdutës, imoralës, ta po na qeverisin. A mendoni se Basha në këtë rast i kanë nxjerrë të gjitha ato sa i përket 21 janarit, atë ditë që ka dëshmuar në SPAK? Se di, të s'mund ta di. Këtë e din ata të SPAK-ut. Për mua duhet t'i ketë nxjerrë. Dhe për mua duhet të ketë deklaruar të vërtetën. Por varet nga sa është i zoti ai të flasin. Duke parë gjithë mënyrën se si ka operuar SPAK-u kundrejt Berishës, që në fillim të u nis me akuzën për çështjen e privatizimit të e-Sport Klub Partizani, ku ju dha dhe masa arrestit në shtëpi dhe deri tani që të rritet për 21 janarin. Që aty filloi pisllëku, që aty e pas që dështoi gjithçka kundër Sali Berishës. Që kur e akuzuan për tullat e klubit Partizani, jo zotëri jo. Sali Berisha duhet arrestuar dhe duhet të dalë para bankës të akuzuarve për ekonominë shqiptare që e shkatërroi që nga 92-si derisa qenë në pushtet vet. Pas dje një video të Azotikut të Fierit, që ka qenë një gigant prodhimi edhe për Ballkanin, jo për Shqipërinë. Këta bandit, këta palaço, këta maskarej, këta rrugaqër politik, këta e çuan e shkatëruan. Këta po na vrasin. Dhe pensionistët shqiptar nuk po zgjohen. Ore ju pensionistët shqiptar që keni qenë pjesa më e madhe, keni qenë në punë sa të mirë dhe oficerë. Por keni në çik gjak shqiptari ju. U ka mbetur gjë juve more apo jeni shitur me gjithçka siç keni qenë shpend të shitur te Partia e Punës. Jo zotëri, jo. Jo, nuk është ashtu. Sali Berisha duhet arrestuar dhe duhet të përgjigjet për gjithçka që ka bërë. Pra ju mendoni se SPAK do duhet t'i hap hetimet për Berishën që nga vitet 90 e deri më sot? Patjetër, pa dyshim, që nga ditën e parë që ka qenë president. Që nga ditën e parë, që nga ditën e parë, urdhrat që ka dhënë, bashkëpunëtorët e tij. Pse shkojmë larg? Por kush e çonte naftën në Serbi kur bombardoi, kur tanket serbe vrisin kosovarët? Sali Berisha e çonte. Me atë Gojecin, Tritan Shehun. Ata e çonin. Firma Shqiponja. Ne i dim, i shikojmë, i pam. Pse nuk i thërret SPAK-u të kërkoj llogari? Pse? Kush e pegoi SPAK-u? O SPAK, që po bësh as pak tani, edhe po të tallë dhe Sali Berisha e mirë ta bën që të tallë. O SPAK, ik nga aspaku dhe bëju SPAK tamam. Edhe bëju prokurori siç duhet të jetë një prokurori. Dhe bëj dhe kam dhe një thirrje tjetër për gjykatën kushtetuese dhe për presidentin. Pardje kjo falang banditësh e miratoi një ligj për deklarimin e gjinisë. Me njëherë ta revokojnë atë ligj, ta rrëzojnë dhe të mos na vënë këtë njollë turpi, se do ngrihen shqiptarë, po ua them unë do ngrihen, se s'ka shqiptarë që ta lërë djalin e vajzën të tallen këta t'ua jap natyre, ata palaço, me këta palaço politikanë që po drejtojnë edhe të bëjnë ato ligje. Dhe të hidhen për pjetë, ashtu janë vërtet. A nuk janë nëna ato që kanë ngritur kartonin për atë ligj? Zoti Islami, a mendoni se tashmë me hapjen e çështjes së 21 janarit ndaj Berishës, mos ndoshta SPAK-u e ka seriozisht që të merret me çështje shumë më të nxehta dhe më serioze? Na ka zgënjyer. Më ka zgënjyer, s'jap dot mendim. Më ka zgjidhur çfarëdo që them unë ata do bëjnë atë që kanë marrë urdhër. Jo zotëri, po të jep që të bënte detyrën SPAK-u dhe zbatonte ligjin, gjë e parë do të bënte do ta nxirrte Sali Berishën të arrestuar me hekura në duar para gjykatës. S'e ka bërë. Kaq. Duke parë gjithçka ka ndodhur deri më tani sa i përket pjesës së SPAK-ut, por edhe të politikës dhe konkretisht kryeministrit Edi Rama, por edhe vizitës së fundit të zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, a mendoni se ka një urdhër amerikan që vjen kundrejt SPAK-ut për t'i çuar përpara dosjet e nxehta dhe të mos rrinë më në vend? Jo, unë mendoj që këta urdhrat e amerikanëve i çojnë në kosh të plehrave se marrin urdhra nga Moska, nga Athina, nga Beogradi. Unë këtë mendoj. S'ka, nuk mendoj dot ashtu. Se po të merrin ato urdhra që thoni juve, ta deri tani do kishin realizuar shumë gjëra. Po këta përfitojnë se këtij populli po i thuhet ditë për ditë, po i thuhet ditë për ditë, po e theksoj, rrini urt, rrini të qetë, se këta do bëjnë arrestime nga dita në ditë, nga muaj në muaj, nga minuta në minutë, do bëjnë arrestime sot e nesër, pritëm që nga e premtja deri sot s'u bë asnjë arrestim. Pra, shqiptarët janë, se këta kanë futur dhe kolonën e pestë të punë, komunistët shqiptarë. Dhe kolona e pestë po i vë shqiptarët të rinë urt, të rinë qetë. Edhe këtë e denoncoj unë. Zoti Islami, a tregon një apati mos pjesëmarrja e duhur në zgjedhjet e pjesshme vendore që u mbajtën në 5 bashki ku Ishte përgjigja më e shkëlqyer që i dhanë kësaj situate. Aq ka ndorë qytetari i shkret. Dhe unë ndoqa pensionistët e Vlorës, që thanë, përse të vemi të votojmë? Përse thanë? Qa do bëjmë, pse të votojmë? Ata e dinë që si të votojnë dhe të mos votojnë, këta do bëjnë, do vënë në krye ato që vënë çdo klik, çdo diktaturë, çdo klasë politike e degjeneruar, e korruptuar. Ata e dinë, ata s'kanë asnjë shpresë dhe ja dhanë përgjigjen. Po atëherë cila është zgjidhja sipas jush? Ha, zgjidhja është, unë e kam thënë, çohuni shqiptar prej gjumit, çohuni, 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 po them çohuni. Mos dëgjoni që u thonë na minuta minutë do bëjnë arrestime. Gënjej, ju vënë në gjumë, ju mashtroj, çohuni. Zoti Islami, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Dhe unë ju falenderoj juve dhe ju kërkoj ndjesë për tonin. Po ti ke një të keqe zoti gazetar që bën ca pyetje që mua më ngrën nervat dhe u jam i detyruar të përgjigjem ashtu siç jam. Dakor? E po është situata e tillë. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.